Dekani Fakultetit të Ekonomisë Dori Kule reagoi këtë të njëjtë lidhur me rankimin e listës prestigjioze Webometrics, e cila e renditi Universitetin e Tiranës institucionin publik arsimor më të dobët në rajon. Kule tha se nuk mund të krahasohemi me shtetet e rajonit e më gjerë, pasi Shqipëria është vend ish komunist dhe Universiteti i Tiranës është coptuar dy herë. Në asnjë vend ish komunist apo të tjera të zonës ku bëhet krahasimi, nuk është sënuar Universiteti Nacional. Asgjëkundi nuk është coptuar siç kemi coptuar ne dy herë. Pra, ajo që i ka ndodhur shqiptarëve në 13-ën, i ka ndodhur Universitetit të Tiranës, prapë ne mbetemi të parë, shumë larg të tjerëve. Dori Kule shmangu krahasimet me vendet e rajonit duke u ndalur tek universitetet e tjerë publike në Shqipëri, ku tha se Universiteti i Tiranës renditet i pari për cilësinë. Universiteti i Tiranës në 41 që janë rakuar aty universitete shqiptare në 30.000 universitetet botërore, është i pari këtu brenda. I dyti është 800 vende pas. I treti është Politekniku që ka qenë pjesa jonë, është 2050 vende pas nesh, dhe Universiteti i Mjekësisë është 3.100 vende pas nesh. Universiteti i Tiranës rënditet në vendin e 3786 të listës prestigjioze Webometrics, ku rënditen të gjithë universitetet botërore për cilësi. Në këtë mënyrë, Universiteti i Tiranës rënditet si institucioni i parë publik arsimor më i dobët, krahasuar me institucionet e tjera publike të rajonit, ndërsa në vendin e dytë si institucioni arsimor më i dobët qëndron Universiteti i Prishtinës, i cili mban përkatësisht vendin e 3027 në listën e gjithë universiteteve të botës.